Prokuroria themelore në Penj njoftoi sot se janë identifikuar dy shtetasit serb, të cilët u panë në komunën e Edicionit pak ditë para elmimit të qindra qytetarëve të kësaj komune nga uji i pishëm. Në njoftimin për mediat, prokuroria thot se po punohet për të verifikuar nëse ata kanë lidhje apo jo me rastin. Identifikimi i tyre është bërë mundur në bashkëpunim me Agjencinë e Kosovës për Inteligjencë. Ndërkohë, në prangat e policisë ka përfunduar një person që dyshohet se ka fikur kamerat e sigurisë në grykën e Edicionit. Nga 17 maj kamerat e sigurisë kanë qenë jo aktive, ndërkohë që personi i arrestuar është dërguar në paraburgim. Një ditë më parë policia e Kosovës ka arrestuar një zyrtar të Agjencisë së Pyjeve në Edicion, i cili dyshohet për keq përdorim të detyrës në rastin e helmimit masiv në këtë komunë. Situata në Edicion po shkon drejt përmirësimit. Gjatë takimit me shtabin emergjent, kryetari i komunës Bashkim Ramosa i thot se së shpejti do të përfundoj gjendja emergjente e shpalur ditë më parë, kur mbi 1500 qytetarë kërkuan trajtim mjekësor pas helmimit që dyshohet nga uji në 12 fshatrat e Edicionit, duke qenë se uji ka dalë me përmbajtje të 3 baktereve. Ramosa i thot se furnizimi i banorëve me ujë do të vazhdojë të bëhet nga komuna. Kryeministri Albin Kurti nuk do të kthehet në Kosovë para takimit të dytë me presidentin serb në Bruksel më 19 Korrik, pas qëndrimit disa ditorë në Greqi e më pas në Francë. Kurti do të vazhdojë qëndrimin jashtë vendit. Të dielën ai do të udhëtojë nga Franca për në Belgjik për takimin e së hënës me Vučićin në kuadër të dialogut Kosov-Serbi. Media austriake Kosmo.pikat shkruan sot se presidenti serb Aleksandar Vučić është përballë të lasheve të reja me Kosovën. Kosmo.pikat referohet padisë së Kosovës për shkatrimin e qëllimshëm të monumenteve kulturore të Kosovës. Të mërkurën qeveria e Kosovës votoi për të ngritur një komision shtetëror për të dokumentuar shkatrimin e trashëgimisë kulturore në vitet 98-99. Media austriake citon ministrin Çeku, kur thot se komisioni do të përpiloj inventarin kombëtar të gjitha monumenteve të shkatruara gjatë luftës. Antarët e komisionit do të jenë profesionistë dhe përfaqësues të qeverisë dhe institucioneve profesionale, si edhe ekspertë ndërkombëtar. Komisioni do të marrë parasysh të gjitha dokumentet e prodhuara deri më tani. Kërkesa për kompensim është bërë në përputhje me standardet ndërkombëtare, ka bërë me dije ministri Hajrulla Çeku. Pas arrestimeve të dhunshme të aktivistëve të OPSD-s një ditë më parë, qeveria e Kosovës ka reaguar duke siguruar se nuk ka vend për dhunë, pasi efektivët e policisë përgjegjës janë pezulluar. Ne besojmë në të drejtën për protestë demokratike sepse ajo para së gjithash është një drejtë patjetërsueshme që kultivohet dhe garantohet në shoqëritë demokratike. E tillë është shoqëria jonë dhe qeveria e Republikës së Kosovës afirmon këtë të drejtë. Jemi të shqetësuar nga pamjet e dhunës gjatë një aksioni të Partisë Socialdemokrate. Policia e Kosovës ka përgjegjësinë për ruajtjen e rendit, qetësim publike dhe mbrojtjen e pronës, duke respektuar të drejtat e njeriut. Përgjegjësi për operacionin e policisë tashmë është pezulluar, kurse Inspektorati Policor i Kosovës po vazhdon hetimet lidhur me rastin. Në qeverisjen demokratike nuk ka vend për dhunë nga askush, qartëson ekzekutivi i Kosovës. Aktivistët e PSD-s protestuan kundër taksës shtesë prej 5 eurosh për automjetin dhe zgjodhën të shkruanin fjalën zhvatës në makinën e secilit zyrtar që gjetën të parkuar në qendër të Prishtinës. 7 prej tyre u arrestuan, mes tyre edhe kryetari Molliçi. Kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Aradina i kërkon organizimin e protestave kundër qeverisë Kurti, teksa kjo e fundit ka vetëm 3 muaj në krye të detyrës. Aradina i gjen sebepin e taksës 5 euro për automjetet për të ngritur në protesta. Driton Tali, këshilltari i kryetarit kuvendit Gleu Konjufca, në një prononcim për Bota Sot thotë se nuk ka asgjë kundër protestave të paralajmëruara nga opozita. Përkundrazi, inkurajon të dalin në rrugë dhe nëse i mbështesin do të thotë që gëzojnë mbështetje edhe qeveria jo. Mirë, pa i shprehet i bindur se opozita nuk do e mbështesin qytetarët në këto protesta. Tali thumbon opozitën kur thot se qeveria e Kurtit nuk do t'i angazhojë snajperistët në përndërtesa rreth sheshit të Prishtinës, siç kanë bërë ata kur kanë qenë në pushtet. Tali vlerëson se qeveria e Kurtit ka performuar shumë më mirë krahasuar me secilin paraardhës. Madje sipas tij kritikat për qeverinë tregojnë se qytetarët kanë pritshmëri të larta, por nuk duhet harruar se kush punon edhe gabon. Sipas Talit, protestat që kanë kauz i bëjnë mirë edhe ekzekutivit, ndërsa thirrja e tij për opozitën është të protestojë por me kauz. Opozita në Kosovë, duke mos pasur kauza kundër qeverisë Kurti, arriti të merret me fustanin që mbante veshur e bia në festivalin e Kanës. Mirë, po më njëherë ka reaguar kryeministria në Prishtinë, e cila hedh poshtë akuzat dhe thot se fustani i vajzës së kreut të qeverisë është marrë borxh dhe logjika e thjeshtë të çon që këtë gjë do ta kishte bërë edhe një njeri i varfër, e jo më i pari i vendit që duhet të përfaqësohej denjësisht. I quajtur Strawberry Dress, fustani me dredhsa të vogla të qëndisura, u bën ndërveshjet më të popullarizuara në internet gjatë kohës së pandemisë. Në festivalin e filmit në Kanë, ku u dha premiera botërore e filmit nga Kosova pa vend, vajza e kryeministrit Lea pati të veshur fustanin e dizajnuar nga Lirika Matoshi, i punuar nga gratë e Kosovës. Kryeministri ndodhet në Kanë për krajet filmit kosovar dhe bashkëshortja e tij. Ka huazuar 2 fustan për veten dhe fustanin me dredhza për të bijën, të dizajnuara nga kreatoret kosovare Teuta dhe Lirika Matoshi. Me të kthyer në Prishtinë, fustanet do t'u kthehen kreatoreve, sqaron zyra e shtypit e kryeministrisë në Kosovë. Bekim Jashari konfirmoi sot se do të synojë mandatin e dytë në krye të komunës së Skënderajt, duke garuar në zgjedhjet lokale të 17 tetorit.
Jashari bën bilancin e mandatit të tij të parë, ndërsa vendimin e 4 viteve më parë për të kërkuar postin e kryekomunarit e quan jo të lehtë për të dhe familjen. Të dashur qytetar, nën betimin për të vazhduar qeverisjen time transparente dhe me duar të pastra, për të vazhduar me projekte edhe më madhore për të arritur zhvillim ekonomik, mirëqenie, punësim të rinjve, infrastrukturë moderne, furnizim të rregullt me ujë të pishëm, trajtim të ujërave të zeza, mbrojtje të mjedisit dhe planifikim të duhur hapsinor. Kam vendosur që të kërkoj nga ju edhe një mandat qeverisës si kryetari Skënderajt, me vendosmërinë më të madhe për t'ju shërbyer edhe për 4 vitet e ardhshme. Ditët në vijim do të takohemi në ceremoninë zyrtare, në të cilën do të shpalosim vizionin ton për Skënderajn në 4 vitet e ardhshme, thot Jashari. Kosova nuk regjistron asnjë viktim gjatë 24 orëve të fundit, por vetëm dy raste të reja me COVID-19. Ministria e Shëndetësisë thotë se numërohen 98 raste aktive në rang vendi. Sipas saj, gjatë 24 orëve të fundit janë injektuar 12.430 vaksina, ndërsa numri total i të vaksinuarve në Kosovë shkon në 310.415, 90.165 prej të cilëve i kanë marrë të dyja dozat e vaksinës. Ministria e Shëndetësisë njofton gjithashtu se gjatë fundjavës, procesi i vaksinimit në qendrën kryesore të Prishtinës është ndërprer. Pavarësisht se fundjava do të shoqërohet me motë të paqëndrueshëm me rreshje shiu e shtrëngata, qytetarët e Kosovës nuk heqin dorë nga bregdeti shqiptar. Edhe këtë fundjavë ata janë dyndur drejt Shqipërisë. Mira automjete kanë krijuar radhë kilometrike në pikën kufitare në Morinë. Në këtë të fundit aktualisht po punohet me 8 sportele dhe me procedurë të përshpejtuar për të shmangur radhët e gjata. Vetëm në orët e para të ditës së sotme kanë hyrë në Shqipëri përmes Morinës më shumë se 10.000 qytetarë nga Kosova. Po ashtu fluks të lartë mjetësh dhe qytetarësh ka pasur edhe nga Maqedonia e Veriut. Ndërsa e veçanta e këtij sezoni, sipas policisë kufitare të Morinit, është numri i lartë i qytetarëve nga Serbia, të cilët kanë zgjedhur të pushojnë në bregdetin shqiptar, dhe kjo lidhet me lehtësirat që ka Shqipëria për pandeminë, e hapur dhe pas një kërkesë.